Mirëmëngjes, mirëmëngjes dhe përshëndetje të nderuar miq. Me thënë të drejtën, kishim munguar këtë fjalë, ose nuk i kisha thënë gjatë këtyre dy javëve pushim, por mënyra, intonacioni, forma se si e thoja dhe personave që e thoja ishte pak ndryshe. Duhet ta pranoj këtë dhe me thënë të drejtën na kishte munguar. Jemi sërish bashkë edhe në këtë sezon, nuk e di të satin në radhazi këtu në Hora News për sa i përket programit. Nisim një sezon që besoj do të jetë po aq frytëdhënës dhe i suksesshëm sa edhe në sezonet e kaluara. Vlerësim ky, quajeni të tillë, ndoshta dhe jo, por që ju na e keni thënë. Dhe në përherë, personalisht dhe profesionalisht, jam përpjekur dhe jemi përpjekur që të përcjellim atë ndjesi që ju na transmetoni, lidhur me cilësinë apo atë se çfarë ne bëjmë. Data 4 shtator, sot është ditë e hënë, ne si zakonisht do të jemi këtu në ora juaj me formatin e njëjtë dhe në të njëjtin vend prej disa vitesh tashmë. Jo se nuk e kemi menduar, ose nuk e kam menduar që të shtojmë, të ndryshojmë, të japim diçka ndryshe në emision, por sa herë jemi menduar, aq herë jemi edhe tërhequr për të mos e prekur besoja të pjesë shumë të rëndësishme të emisionit. Dhe që kemi menduar, nëse do të shtonim apo ndryshonim diçka, do ndryshonim kryesisht dhe rëndësisht formatin, gjë cilën ne nuk kemi dashur asnjëherë ta bëjmë dhe ju nuk na keni kërkuar diçka të tillë. Ndaj edhe për këtë sezon të ri, ne do të jemi sërish bashkë me të njëjtën mënyrë të funksionimit të programit. Pra duke qenë sa më pranë njerëzve të zakonshëm, qytetarëve dhe ata të cilët më së shumti kanë problemet e tyre lidhur me gjithçka dhe çfarë do që i shqetëson në përditshmërinë e tyre, dhe jo vetëm për të dëgjuar, por më shumë se sa kaq për shkuar dhe zgjidhjes problemeve që besoj kanë qenë shumta edhe në sezonet e kaluara. Një përshëndetje të përzemër për gjithë ju dhe patjetër për gjithë kolegët të Ora News dhe kolegët e tjerë në çdo medie për një sezon sa më të mbarë, të suksesshëm dhe që ta kenë vath në vesh peshën e përgjegjësisë së armës fort që kemi në thonjza, që është fjala. Ne dhemi sa më të vërtet, sepse kështu dhe vetëm në këtë mënyrë mund të prekim zemrat dhe atë lloj pastërtie me të cilën ne publiku na ndjek gjithmonë çdo ditë dhe na vlerëson, sepse tek e fundit ajo që do të lëm pas në mbyllje të rrugëtimit profesional të secilit prej nesh do të jetë emri. Dhe më shumë se sa kaq, se kjo është shumë personale, do të jetë shembulli që do të japim për brezat e tjerë të cilët do të pasojnë median dhe gazetarinë në përgjithësi. Shumë ndjesë që e zgjata, ne si zakonisht do të jemi duke ju përcjellë fillimisht dhe informuar, besoj që është pjesë e rëndësishme ta nisni ditën të informuar përmes faqes sonë të webit oranews.tv me lajme të ndryshme nga vendi, rajoni, bota dhe rubrikat e tjera që detajuara gjeni gjithmonë duke klikuar edhe vetë aty, dhe më pas pak minutash do të themi për komunikimin me ju që nuk ndryshojnë as numrat e kontaktit dhe as mënyra apo forma e bashkëbisedimit me ne, si përmes bisedave në studio, ashtu edhe në telefonatat, përveç telefonatave, ashtu edhe në rrjetet sociale. Kështu që fillimisht me lajmet nga vendi, oranews.tv, Velia Lëpau i kryeqytetit, denoncimi ka ikur që në Gushdona Zër Kole. Denoncimi në video, grupi i strukturuar kriminal i Ryshfetit, 5 policë kapen duke marrë lek. Ish komandanti denoncon skandalin, gati të shembet Akademia e Marinës në Vlorë, Piro Vëngu, do t'i adhuroj familjes mbretërore. Makina me targa shqiptare përplaset në një pik karburanti në Kroaci, një vdekur e tret plagosur rënd. Prej 4 ditësh vithkuqi në pushtetin e zjarrit. Çmendet moti, Gramshi goditet nga stuhia e Breshrit, dëme të mëdha në bujqësi. Erdhën në Vlorë turist italian, vetëm 41 vjeç, pëson arrest kardiak gjatë notit, ndron jetë. Banorët e Thumanës sërish në protest për plasjen e forcave të policisë kërkojnë hyrje dalje në autostradë. Përfshirja e Amas në moderimin e TikTokut nga shqetësime për censurë digjitale. Atentati me 2 të plagosur në Don Bosco, pamjet e Kastriot Elezit në spitalin e traumës. U shoqëruan policia avokati i Bajrit, ishte vetëm për verifikim dhe ulaj lirë s'ka lidhje me atentate. Foto dhe video, banorët e Thumanës nuk ndalen kërkojnë akses në autostradë Thuman Kashar, forca të shumta policie për proteste. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës fuqizojmë gratë dhe vajzat në fushën e zbatimit të ligjit. Ministri i punëve të jashtme të Finlandës viziton Tiranë. Shkodër, shoqërohet në komisariat Safet Bajri, ishte duke lëvizur me makinë të blinduar. Atentatin Don Bosco, fletonin vocaj, tre autorë të shëlluan në lëvizje, kemi gjetur një makinë të djegur.
Rënd, du fut për tu larë, mbytet 18 vjeçarin lumin buna. Kush është shënjestra atentatit të dyshuar në Don Bosco, Kastriot e Lezaj, i dënuar për prostitucion në Itali. Përsëritet historia në Don Bosco, autori atentat 54 vjeçarit, për plumbat, kafin edhe kamaririn 22 vjeçar. U dëmtua tek sa eksploronte në Alpet e Korabit, shpëtohet 19 vjeçarin në Dibër. Përfaqësues të lartë të gardës kombëtare të FSK-s vizitojnë komandën mbështetëse, në Bosko po binin kafe në lokal, autori zbrazi armën, mbi ta gjendet një makinë e ndjekur. Kalaja çon spakën në velien, ja si kryebashkiaku ndihmoi kompaninë e ndërtimit u shmange taksave. E rënd në dhërmi, e vetvare 41 vjeçari dyshimet e parë. Shohim në vijim lajmet nga politika. Komisioni për edukimin dhe mjetet e informimit publik zhvillon mbledhjen e parë të sesionit të 7. Komisionet e shëndetësisë Vokshi pas Beqajt nuk është hetuar, Manastiriu ka përgjegjësi direkte. Argati Vučić kërkon të grabis mandatin e 4 Berisha të përballemi me diktaturën në betejë për votën e lirë. Ndërlëndësimi i Balliut tani në 105 në zonën e Bllokut, krimi ekologjik i Veliajt vazhdon. E para Laçi, e para Kuksi, ku rrugina e Valbonës ndizet flak nga Beskallaku i Lirmeta. Sa Vegjici kërkon liri nuk bora korupcion, lidhja me Alma Kaçin nuk cenoi marrëdhëniet juridike. Topalli Berisha u përball me bomba e grushte, i vetmi që guxoi të përballet me krimin. Berisha, demokracia në grahmat e fundit, krimet e Ramës dhe qeveritarëve s'mund të hetohen nga mercenar Dumani. Protesta në Thuman, deputetja Ulliri askush nuk na besoi për rrugën derisa e vërteta doli në shesh. Shqipëria përparim në rrugën drejt Bashkimit Evropian, Hasani në forumin e Bledit, kemi nevojë për vendime të shpejta politike. Protesta banorëve në Thuman Kashar, hoti, kjo qeveri nuk i ka prioritet qytetarët, por klientët e saj. Balliu në banorët e Thumanës, ministria sjell policinë në vend që të përgjigjet. Policia as parandalon, as kap, vetëm informon si agjenci lajmësh, Saljani akuzon autoritetet për dështim në luftën kundër krimit. Resulaj për Partinë Socialiste, prioritet janë qytetarët, opozita e ka gjetur veten dhe qetësinë e brendshme. Bushati opozita po punon për të garantuar zgjedhje të lira, duhet krijuar qeveri teknike. Hoxha, siguria dhe mbarvajtja e sezonit turistik, prioritet i policisë. Denaj kantinat shqiptare, 34 çmime në Wine Hunter World 2024. Sheha i Rama për zë Gjermanët merr në kontroll koncesionin e portit të Durrësit. Bega në Letoni takim me homologun Rinkevç, moment për të forcuar dialogun politik. Bomat e drejtorëve Hajdut, 915.000 euro fitim me 5 tendera, spak dyshime se tendrat e Bashkisë Tiranë fituan nga 5D-ja. Gazetari skanon shtatorin politik. Mëzyra i PD këtë javë vendos piketat e aksionit politik, ndryshonet e drejtuesit në qarqë. Garo, fytyra e vërtetë e turizmit, shkarkimet e urave të zeza në dete, përkeqësohet gjendja, korrupsioni bashkiak dhe qeveritar bëhen një. Zhupa dhe Kushi përplasen te media socialistja, ju protestonin, ne punojmë demokratia atë që bëni ju e quaj. Shehu beteja për shëndetësinë e mjekët në kuvend duhet të na mbështesin. Gjigjo, situata me plerha në Tiranë është alarmante, rrezik serioz për shëndetin e qytetarëve, Eko Tirana merr nga ne 60.000 euro në ditë dhe kazanët janë plot. Tabaku, rishikimi i buxhetit, asnjë përmirësim për qytetarët. Video, Bardhi nuk e do më pranë, Basha ai vazhdon me sindromën. Thirrjet mbledhja kryesisë dhe Këshilli Kombëtar i PD-s, ja çfarë pritet të diskutohet. Parlamenti filloi, po tani Koreshi edhe dengu i plerhave është në funksion të këtij pushteti, qeveri teknike si garante e zgjedhjeve. Rama ngulmosur është i suksesshëm turizmi, Shqipëria e para për rritjen e numrit të fluturimeve për korrikun. Gjykata Lodrir Fredi Belerin nguri vendimi si pikë kthese për stabilizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve. Vendimi Lulzim Basha nuk do të jetë as antar në asamblen në Kies, ja kush e zvendëson.
Me video pritet si hero Fredi Beleri, mesazh Ramës nga Sheshi i Himarës, mbledhi zagarët që ke paguar, ju jeni hajdut. Dhëm për dhëm me qeverin Berisha, tre drejtuesit opozitës burgosen që Rama të siguroj mandatin në 4. Shumë lajmin nga rajoni. Çmenduri në Prishtinë, njeriu i vendos pistoletin në kokë shpërndarësit të picave. BE-ja kritikon Serbin për takimin e paralajmëruar të Vulinit me Putin. Komisioni i qeveritar në Kosovë, në veri janë gjetur mbetje njerëzore. Kosovë hapet periudha për aplikim të subjekteve politike për certifikim në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Paralajmërimi i Kurtit, Kosova do të vijojë të blejë pajisje ushtarake nga Turqia. Greqi tha liçeni që furnizon me ujë gjysmën e popullsisë. Shqiptar xheloz për Kosovën, aktori Osman Azemi kërkon falje publike për deklaratat. Zena i Kurti po fiton pik në elektoratin e tij, por po humbte ndërkombëtarët. Serbia po fiton terren. Dashevci, Serbia po tenton që të krijojë tensionin në veri, por Kosova nuk i mbyll kufit. Osmani ja mbledh shefit të ri të BE-s, e kemi bërë tonën, i kemi përmbushur kriteret për vend kandidat. Dyshoj se sulmoj seksualisht një nxënëse në Ferizaj, gjykata cakton mas ndaj një mësuesi. Macron naiv, shtypi Gjerman, loja e Vučićit me perëndimin po funksionon. Sërish të shtëna me armë zjarin në Prishtinë. Serbët sërish protestojnë kundër mbylljes së institucioneve paralele. Foto, era e keqe alarmoi banorët, peshqit e ngordur mbulojnë portin turistik grek. Qeveria e Kosovës bën ndryshimin e ligjin për byron për konfiskimin e pasurisë së paljustifikueshme. Foto dhe video publikojnë pamje të arrestimit në Turqi të liridorit të Xhepit, spiuni i Izraelit, dyshohet se menaxhonte rrjetin financiar të Mossadit në Turqi. Ka lejuar të kryen rite fetare gjatë një mbledhje të një komisioni, deputetët Maqedonas kërkes për interpelancë me kryeparlamentarin Gashi. I kërkuar nga Interpol kapet në Kosovë, shteta si Rusë. Pse më shikon, si nisi konflikti mes dy fiseve që të qojnë në luftën me armë zjarë e rrugëve të Prishtinës. Të premte njës blokada, serbët e veriut, hapni institucionet të blokuara do të nëndihmojnë nga Beogradi, Mali, Zi dhe Bulgari kontingjenti ushtarak niset në misionin e NATO-s në Kosovë. Aksident tragjik në Kumanov, humbin jetën babe birë. Ky është 20 vjeçari që u vra në Prishtinë gjatë shkëmbimit të zjarrit mes dy familjeve. Protesta e serbëve në veri të Kosovës, Krasniqi, situata më e rëndë se çfarë po shohim, po përgatitet diçka e madhe. Plagoset me thik një person në Prishtinë, ja detajet e para. Po qëndronin mbi urën e Ibrit, largohen autoblindat e karabinierëve. 131 raste me COVID-19 në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Për gjatë njave. Vučić mohon se Serbia do të zhvendos serbët e veriut në Sandžak. 19 vjeçari tenton të vrasë veten në shtëpinë e gjyqes, raportohet në gjendje të rëndë për jetën. Eksperti amerikan kundër Kurtit, manovra që po bën interesojnë atij, jo Kosovës. Vjen me lajmin nga bota. Përmbytjet në Nigeri kanë marrë të paktën 185 jetë njerëzish. Emiratet e Bashkuara Arabe dhurojnë vaksina kundër lisë majmunit në 5 vende afrikane. Norvegjia ndan rreth 50 milion euro për blerjen e dronëve dhe sistemeve të mbrojtjes ajrore për ushtarakët, për ushtarët ukrainës. Australia do të reduktojë marrjen e studentëve të huaj nga viti 2025. Katër gazetarë plagosur nga zjarri i ushtrisë izraelite në Bregun Perëndimor. Kibi, vrasjet e pengjeve rrisin urgjencën, bisedimet për armë pushim në Gaza. Biden zbulon ankesën e tij, shërbimi sekret nuk më lejon të dalë për para turmave. Zë
Zakharova Borel po mashtron botën duke mbështetur sulmin Ukrainas në Kursk. Pas 30 vitesh hapet në Irak ambasada e Zvicrës, shembet papritur ndërtesa e banimit në qendër të Kairos. Nisën së di gjyqi skandalit më të madh mbetjeve toksike në vend. Organizata botërore shëndetësish më shumë se 161.000 fëmijë në Gaza janë vaksinuar kundër poliomielitit. Sulmi rënd me raketa balistike në Poltava të Ukrainës, 51 viktima, mes tyre ushtarë dhe civil, mbi 200 plagosur. Emiratet falin 57 Bangladeshas të dënuar për protesta kundër qeverisë së tyre në Dubai. Netanyahu kritikon Britaninë, vendimi për të pezulluar licencat e eksportit të armëve është për keqardhje. 5 fëmijë sulmojnë 80 vjeçarin në një park në Angli, moshuari ndron jetën në spital. Putin i shpëton urdhër arrestit ndërkombëtar Medvedev, Mongolia i tha gjykatës së Hagës të zhduket. Misteri pas vdekjes së Netanyahut, autoritetet u rikthyen hetimeve për rishkurin opozitarin rus. Ushtria izraelite plagos 4 gazetarë në Bregun Perëndimor. Të paktën 320 vdekur pas shirave të dendur dhe përmbytjeve në Pakistan. Modelja shpjegon pse zgjodhi mjekësinë alternative për kancerin me gjithë shqetësimet e doktorëve e familjarëve. Gjermania shtrëngon lakun për emigrantët, komunat e rregulla më të ashpra. Bie ish presidentit bëhet gruaja e 16 e mbretit tribal në Afrikën e Jugut. Përmbytet varka në kanalin anglez, 12 emigrant humbin jetën. Akuzohet për mashtrim, arrestohet i shefi i Bankës Qendrore të Libanit. Një tjetër vend aziatik dëshiron të bashkohet BRICS. Habeq, qeveria të ndërhyjë në krizën me të cilën përballet Volkswagen. Sulmi rus me raketa në Poltava shkon në 49 numri viktimave. Britania pezullon disa eksport armësh për Izraelin, shtohet Rusnia për të dhënë fund luftës. U gjetë ngrirë në shpellë, identifikohet pas 50 vitesh i riu në Pensilvani. Një artikuj të Game of Thrones dalin në ankand shmime nga 500 deri në 20.000 dollar. Shumë dhe lajme nga sporti. Skënderbeu bën afrimin e fundit në Mercado, prezanton sulmuesi nigerian. Me video, Kaleri zbërthen Alen Sherin, vi nga Shkodra, aty ku futbolli është fe, kam idhull Neuer dhe Ronaldo. Inter bën gati listën Champions vetëm një dilemë për Inzaghin. UEFA bileta me shtrenjë në Champions do kushtoj 60 euro. Zbulon fanelat e kombëtarës për ndeshjet e Ligës së Kombeve. Dashur e lau me benzinë dhe i vuri flakën, Atletia pëson djegje në më shumë se 75% të trupit. Reali 26 ndeshje radhës i pa humbje në fushën e tij në La Liga. Ndërprerja e kampionatit i vjen në ndihmë Elbasanit ja futbollistët që duhet të rekuperohen. Ndryshon lista, Gjimshiti humbet 2 ndeshje për shkak të dëmtimit, ftohet mbrojtësi Ardian Bajrami. Kalendari plot hitet shorti, zbardhet kalendari i kampionatit të vajzave në futboll. Shifra rekord 6.4 miliard dollar të shpenzuara nga 10.000 transferime nga klubet në Mercato. Cristiano Ronaldo i përgjigjet kritikëve, ja mende një aset e shoh veten gjithnjë titullar. Müller pas thyrjes së rekordit të prezencave, vetëm trupi plaket, mundohem t'i dregoj trajnerit se jam optimist, se jam opcion i vlefshëm. Me slotësh Luis Suarez njofton tërheqen nga Uruguay. Video, Osimhen transferohet e Galatasaray, me mira tifoz i rezervua një pritje të pabesueshme. Foto lajm ardhit krymi gol dhe jashtë fushë na prezanton të dashur gazetarin e njohur të sport. Nga Rusia në Arabi për 5 milion euro, Mario Mitaj bëhet shok skuadrë me Benzema dhe Kante. Chelsea beson verbëri sulmuesit i rinovon kontratën për 9 sezone. Lamdumira gati ceremonia, Zvicra nderon Xherdan Shaqirin.
Zyrtares ku ka firmosur në Portugali. Nisin problemet që në stërvitje për kombëtarin Silvinho mund të humbas kapitenin. Kosova U21 nisin përgatitjet për ndeshjen me Izraelin, situata e grupit. Dardanët nisin përgatitjet muri që Sahiti optimist për fitoren ndaj Rumanis. Mister me Alban Hoxhën dhe Partizanit, një mbrojtës i afruar gjatë verës përfundon në tribun, një rikthyer huazohet sërish. Liga e kombeve, Deschamps, Italia mbetet ekipi fort, Mbappe do të filloj të shënoj. Të ishin në mënyrë përmbledhur lajmet dhe zhvillimet kryesore në të paktën 24 orët e fundit, raportuara që ja u përcollën përmes faqes sonë të webit oranews.tv, aty ku ju në çdo moment dhe kudo që ndodheni mund të keni akses duke klikuar vetë në oranews.tv për të njohur aty me zhvillimet, lajmet dhe ngjarjet kryesore të minutës së fundit, ato që keni lëm pa konsumuar, le të themi, dhe çdo gjë që pritet. Ora 7:21 si zakonisht në këtë vijim të pjesës parë, ne jemi me ju në komunikim të drejtë për drejtë nga ky moment që zgjat pastaj deri në përfundimin e emisionit deri në orën 8:55, 0688-6054-639 dhe 0688-99-00008. Numrat e kontaktit që keni gjithmonë këtu në të djathtë të ekranëve tuaja. Besoj të na bashkohoni edhe për sot në vijim të komunikimit të përditshëm. E falenderoj Sonilën për gjithë kontributin e dhënë në këto dy javë, duke mirë kuptuar për çdo vështirësi që ndoshta mund të ketë pasur, por me sa më tha e keni pritur mirë, kështu që ju falenderoj përzemërsisht për këtë. Jemi drejt për drejt Ora News në radio 96.7 MHz dhe në live stream në oranews.tv në të njëjtat mënyra dhe format komunikimi dhe të mënyrës se si ju mund të na ndiqni drejt për drejt në Ora News në radio dhe në live stream me dy ndritare dedikuara. Ora 7:22 minuta, ne ju presim në 0688-6054-639 dhe 0688-99-00008 për të nisur komunikimin me ju. Okay. Edhe me mesazhe pa tjetër, sikundër jeni duke na shkruar. Ne jemi në sezonin e ri këtu në Ora News, data 4 shtator, pavarësisht se emisioni tashmë ju e dini, ne jeni dëshmitar që nuk ndërpritet. Gjithsesi ne preferojmë gjithmonë që në këtë shkëputjen, po themi të gjatë të sezonit të verës, ta konsiderojmë si një lloj piknisje të re në një sezonit të ri patjetër që besoj do të jetë interesant me zhvillime që pritet, por në të cilat ne nuk preferojmë të futemi të pak në emisionin e mëngjesit. Ne përshëndesim telefonat e parë për sot. Alo, përshëndetje. Alo. Mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Urdhëroni, zotëri. Kërëgjë të asë nga vlora, mirë mëngjesi. Mirë mëngjes. Të lutëm zërin televizorit duhet të ullni. Da, da, vash. Më falë. Okej. Po. Më thuaj. Skemi. Zloti, mirë jesë. Mirë sirë ju. Në zonë, gjo. Po. Kjo është Shqipëria që duhëm ne të keqen vajtë. Shqipëria, kjo është që duhëm ne me vrasje, me përdhunime. Por shturfa që dhe shturp. Një vjetë së tarë 5 vjeqari, përdhunon të mi 5 vjeqë. Shturfa që dhe. Një rjen vrasin me kjeri, në Shqiptarë, ku du mund, ku si kur jemi Serbë, se ku si jemi Shqiptarë. Vrasim një tjetër, ka fillu që na nuk të dushit dhe në sot, ne vrasim një tjetër. Nuk kemi respekt për një tjetër. Edhe bëj një firje, atyre moshatarve në 7-8 vjeqer, ka fillu që përdojnojnë. Përdojnojnë në moshat 8 vjeqe që i zëmë në dhunë. Ka fillu janë manjat seksuar. Po jo pra tani, se mos i fund... Janë të kej shumë. E di... U shikoj në plash, vete në plash, se duha shumë plash, u shikoj në plash. Jam për shumë të keqë. Gjon Kloti? Dëgjë, po, shiko, nuk është mirë që ta përgjithsojmë të gjëse. Jo, nuk e përgjithsojmë, po shikoj, plejt, me të shumë janë shumë të keqë, e mund shikoj në sytë e mi, plejt, meren së kanë turk, meren dhe me vajza 6-7 me djeqe, bagojnë edhe para, janë të keqë shumë. Se keni në rastet të tila mundi denoconi pa tiri, por shiko, për balë një fenomeni... Jo, që qëmë këtu ti, që qëmë këtu, jam për të kejtë shumë kejtë. Okej. Mirë, nëse s'ketë një të gjithë, falenderoj. Ditë më barë, iki me telefonat tjetër, mirë mëgjesi. Mëgjesi o jumë i ekranit. Si jeti? Mirë të kejtë, si jeti? Mirë, ja. Si ja kalove me pushimet? Mirë shumë.
O të falë të zotit ti, po ka lezet ekrani. Faleminderit shumë. Po të përshëndetë të mora, Klodi. Faleminderit. Gjëbët. Po na Vlora nuk e dhe si, bërë të shumë e ta Vlora. I bëra po jo andaj këtë vitë. Gjëbët andaj nga Vlora? Qa do bërë në Vlorë, mirë? Qëtë si thuaj? Presim të naritën pensionen, jasë këtë. E, dhe dita ke që në najote për certifikatën e tokës, atë që do fillohet puna. Besoj po, besoj po, me sezonin e ri do, po, do regulohet. Falenderoj shumë ju të përshëndes, falenderit. Pjes mirë, mirë pashi. Edhe ti, një ditë bukur, shkëm e telefonat tjetër, mi mëgjesi. Mëgjesi, lote. Mi mëgjesi, dashur. Ose që ka mojnë dërshim, ma e televizor ju, sa, që ka mundësi? Pse kështu? Ose dhe se për në brisë ka sotaj. Ndo shta është këmisha e bardë, brendaj. Ba, se. Përroj e shëndet e jetë gjatë më të vërtjarë. Shumë falim dhejë, shumë. Ne imi gjithë probleme, gjithë halë. Këmë 24, korrekt. Gjallë imë nga Itali e Kapri, ku për në qëtikat, më të esë nga Albania, në halë asë ka marë. Ako ma se ka marë? Se ka marë, se qënë të portale, a marë i bëllutje qeverisë. Shkojnë të mojnë që si katë, se që mojnë mërë për, mërë pa, atë ashtë të mundi ka për gjallë, së asë nuk në gori. E di, do t'ishte një mundësi shumë e mirë, gjo, ne gjithmonë e kemi apeluar, sepse ndodhë që sisteme ndo njëherë të kemë probleme dhe tyre, së do mos kur janë të tila, pra që kanë të bëjmë e teknologjinë. E dhe të gjallë, e kanë gjithmonë. Dhe në raset të tila, unë besoj që do ishte më udhës, si do mos pra ta cilët kanë urgenca, që të funksionon të gjendja civile fizikisht si kundu ishtën për para, përkosisht dhe risa kjo problem të regullar. Ka prish punë, Lodi, ka prish, jashtë ma të punë. Dhe kam vëjt, jam interesuar dhe vetë. Absolut nuk t'jave në si përgjigje, pare, që t'i ka të vërtejë se t'jave eshi për 2 minuta. Po, vetëm shkarkohet direkt. Shikoni, do pyesim, do kontaktojmë me personat përgjegjës të Albanias, për të kuptuar se cilat shërbime nuk funksionojnë. A më nërë dërkujë, djallë e vitali, unë jam të 74 vjeqë ku unë të një e marë me mund, e marë me mund. Mirë zonjë, të përshëndesim, falenderit shumë, o? Kurse njëtim, nga Amerika e dojsh biletë për një, vëtën për një që librim, e dojsh biletë, një biletë për që librim se që ki ju, dhe atë që kërti dali, ka Albanië prapë, që librimi, logaritë. E, kuptova. Mirë dashur, të falenderit shumë për telefonatën, nuk e dinë se kemi kohë për një të fundit, apo duhet të kalojmë në publicitet. Këtë dy një sytë. Pa tjetër. Falenderit. Ok, falenderit shumë edhe ty të përqafoj. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë mëngjes. Mëngjes. Urdo. Urdoni, zotri. Dalën, delë grojën pension tani, duhet të di që po aprovuat e që ligji. Cili? Ilë të kooperativa që ka numë këto vjetërësit e kooperativës. Jo, nuk ka miratim ligji inderuar, ajo funksionon si që ka funksionuar me atë listën prej rreth 90 ish kooperativa bujësore, të cilat janë... Vetëm me ato është, nuk të su fol një që do ashtu. Më thënë, ajo tha si një projekt në perspektivë për të diskutuar, por që asgjë konkrete nuk ka ndodhur që nga ajo deklaratë. Ajo mbush moshën 63, 22 janar 63. E kuptoj. Po që jo, deri tani nuk ka një mënyrë tjetër se si funksionon. Vetëm me gjyqë, se i ka... Me gjyqë në rrasë nuk është... Vjetë shuafe. Me gjyqë në rrasë e ishë kooperativa bujësore nuk është pjesë asaj listës për cilën kemi folur gjithmonë. Dakor? Mi, shumë falënderit. Falënderit ty për telefonatën. Kalojmë në hapësirë publicitare, fare pak minuta dhe kthehemi një herë pjesën e dytë, mos u largoni. Kthehemi në studion pjesën e dytë, ora 7:31 si gjithmonë me Ecosoft, uji që duhet të jetë gjithmonë në tavolinën tuaj dhe jo vetëm, edhe kur dilni për vrap, kur dilni për piknik, Ecosoft do të jetë gjithmonë me vete. Uji më i miri, pastër i shëndetshëm do të kontriboj në një shëndet më të mirë tuaj, ne dini këtë, s'është nevojë që t'ja u themi, duke qenë se pjesa më e madhe e trupit përbohet nga uji, sa më i mirë të jetë ky produkt, aq më mirë funksionon dhe organizmi yt. E vetmja gjë që ju duhet të bëni për të përfituar nga Ecosoft është të telefononi në 0677 40 20 504 dhe me vetëm 13.900 lek abonim në vit, ju shpëtoni nga problemet që ndoshta deri sot mund të keni pasur me ujë. Sigurinë në shëndet, cilësi e produktit maksimale, mund t'i bëni edhe vetë analizat. Dhe sasia përgati 200 litra filtruar në 24 orë, besoj që është mjaftueshme për t'ju shtyrë që t'abononi në Ecosoft, që e falenderojmë shumë edhe këtë sezon. Ndërkohë ne rikthehemi komunikimit për këtë pjesë të dytë, në dy numra shfaqen edhe në ekranet tuaja 0688 654 639, 0688 99 00008 për të na u bashkuar në vim programit të parë për këtë sezon e hënë, data 4 shtator e hënë. Po.
e mërkurë sot. Alo, përshëndetje. Te Kloti. Mirëmëngjes. Përshëndetje për sezonin e ish. Faleminderit shumë. Gëzojmë që na u ktheve në emision për sëri. Okay. Ja kam marrë disa herë të tjera unë. Pra të në kartel dhe pronsis që ashtu, pas 54 ditësh ma këthyën. Kuptove? Më vjen mirë. Po, pritësh. Unë kam bërë një në 2016 në këta. Okay. Më kam zirë, më kam bërë një vendosje. E kuptoj? Po? Po di që është puna këtu me këta të ashtu. Po ti tha e ka marrë, pra, si? Jo, ja, e ka marrë, po nuk e ka marrë atë në pjestime. Më kanë futur, më kanë hequr ndonjë. Unë s'jam për këtë zgjidhje, nëse jam për këtë zgjidhje, mos hajde fare. Aty e ka bërë hipoteka, ti sill letrat, unë jo, ti nuk po të fajti unë. Jo, nuk jam drejt kësaj forme të zgjidhjes, po them që jo këtë ndan, kjo jo ndan ajo. Ti jo vite që më kam bëjur atje unë. Unë mua më ka bllokuar rrugën. Po ai policist i më the jam thotë që ke të drejtë, po që kështu, ai se gjendos shteti. Mo ata të bashkisë më kanë marrë karta të tëra, ndë kam e kam të drejtë 100%, parcela është në 2006 kam paruar çdo gjë në parcelën tonë. Kam paruar puna. Tashi ata futen gjatë, do të e kanë dhënë fatasë. Unë me gjyqen nuk do të merre. Të thon para. E kanë. Si u kanë ata kuptosh në vend? Saktë. Dhe ta thie ai me gjithë gruan në shpunë polici. Ka futur ai në polici mua, zotëri ati. Po s'ka patë fare ai, po s'ka patë katastra fare. Edhe okay, që është në afër i dërguar. Ne çfarë nuk vetë do të përkthe. Në i qeshaj drejtori katastrë, që ka qenë, për të dija është është. E po temë, ti për këte nuk kërë asin faj, nuk e di se që do bejtës. Oke, okay, kur të duash i shojnë? A ti është vendi këshu, për të kishtë të ndëgojnë nga zetarë, e do ta margjës, nuk ka me më blokë betonit atje, makinë të e hoqit të ashtë. E hoqin makinë, e ka në apër atë pjesë të rrugë e qëmë, unë e kam të prej rrugën. Në marvesh. Pa është interesi këtu ati lot, 300.000 euro puna dhe që e bëjnë këta. Isha okay. Allah, do të zotit të gjojnë dhe spaku e zgjith atje, edhe unë t'i shpi atje, për 2 orë me topograf shtetëror, të vijaj topografi që ka bërë atje, kam bërë mbire ndosë në 2019 dhe shberë ndërhyrje, mbita. Të me kotë farë pa lirje vetëm me të fortët. Ok, kur të duash i shojmë letra, faleminderit. Po atë nuk e di, tash i to, ashtu njëre. Kur të duash, faleminderit shumë edhe njëherë. Për telefonatën, ora 7:35 minuta, pjesa e dytë. Ju presim. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhëroni. Në shkurt të 2023-shit mbusha moshën për pension. Po. Punova edhe 7 muaj në shtet mbas plotësimit të moshës. Mhm. Ku futa letrat më dhajtën deri ku kisha mbushur moshën. Ta shti, po më thonë që i ke marrë fatë të drejtë ato 7 muaj, se ke punuar në shtetë. Edhe ka 2 muaj që po më mbajnë në 28.000 lekë të vjetra në muaj. E do t'i lasë dhe në fund të 2006. Ja të shojmë, si e ke emrin, zotëri? Mënyrë Toska. Një sekundë, mos u largo. Ku banoli ju? Berat. Mënyrë? Toska. Toska, babaj të lutëm? Osman. Po. Në cilën zonë Beratit? Në qytet? Unë banoj në fshat, po në qytet. Po në cilën zonë, se na duhet? Komuna Terpa. Njësi administrative Terpa. Mm-hmm. E në policani si zonë, si komunë. Ska për njërë. Po sigurimet në Berat, ati i futa ato letrat atyre. Okej, nuk ka problem, po na duhet ku banon. Mirë ndaluar, të pyesim. Mënyrë Osman Toska. Po. Faleminderit. Presim telefon tjetër, mirëmëngjesi. Alo. Alo. Mirëmëngjes, zot Niklet. Mirëmëngjes. Një që në ardhe i e në rrëtë, por. Alo. Ha, për shpetje, zot Niklet, lëshlushi i Shkodrës. Kemi apo jo telefonat?
A kemi tjetër. Okej, okay. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdo. Përshëndetje, Klote. Përshëndetje, nderuar. Dua të uroj, me gjithë se mbarove pushimet, mbarë, të uroj një punë të mbarë, dhe ja kalosh mire, vetë për të të mora. Shumë faleminderit. Respekt të veçantë. Shumë faleminderit, e vlerësoj. Miru pafshim, që të mira. Faleminderit, faleminderit shumë. Presim telefonat tjetër, mirë mëngjesi. Alo? Alo? Flisni tani, mirë mëngjes. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, zonjë. Mund bëni pyetje? Po, afro pak te telefoni, të lutem. Po te telefoni? Mi afro dhe në qikë më shumë, se mos do shta i pak lartë. Shko, mund bëni pyetje këtyre edukatoreve, janë rritur rrogat edhe mësuze, po të që punoj në kërcerve. Nuk jeshtë rritur rroga. Okej, okay. Shpresojmë që të rritet me një vendim tjetër. Aha, mirë falemderit. Të lutem, falemderit dhe ty. I kime ndjes telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Urdhëro. Nga Preshkopia, jo marë. Mirë mëngjes. Jam bo pak i bezdishë për këtë problem, për s'kam që a bëj. Nuk kam rrug dalje tjetër. Cili, po, më thuaj. Për cili rast? Jam aj buri, asaj grus që kërkoj vitet e zjetërsis kooperativ nga Preshkopia. Mhm. Kam telefonu një 3-4 herë ti dhe atë zonjën, po unë për vete jemi pa mundur me lëviz. Po si është problemi për të vitet e ishë kooperativës? Ju lutëm shumë, Blodi, bëj pak mund për këtë problem, se jam pikët halë se unë po si, e kam fitu gjyqin me 24 janar të këti viti. Po, dhe qëfar ka ndodur pas gjyqin? Pas ti kam bëj gjyqin, ka fitu gjyqin, nuk më zbardhë dhe vendimi, Blodi. Shumë problem është. Të gjithë njerëzit më thonë që vendimi e ka deri në 45 ditë për të zbarë. A që është ajë 45 ditë? Të shisë se shpohet në problemin tim, unë nuk për mundë dhe masë që atë bëjë, dhe të lutë është ashtë unë. Të cila gjukatë është kemë? Urna? Të cila gjukatë është? Të gjukatë apelit. Shko të më lëshë një numër telefoni, më fatkesisht dojë të ndajë si informacionë me ju që në fillim. Por pa, shumë në telefonit do ta jap Lodi shumë komunikime me ju për shumë raste dhe për këtë më vjen goxha keq dhe me institucionet më kanë humbur nga telefoni për shkak të një problemi që pati, por besoj që ato komunikime do të rivendosen sërish. Kërkoj ndjesë edhe pse s'është në një kështu që e kisha në dorë, por gjithsesi do mundohemi që ti rivendosim në kontakt. Më i pak numrin, lutem. 068 29 29 apo 29? 29 okay. 29 35 po 003 003 ha? Po emri gruas i dosjes. Jo, s'ka problem, se do të marrë në telefon. Shumë faleminderit, Klodi. Faleminderit ty. Ditë bukur. Shkoj me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, Klodi. Mirë mëngjes. Po më të mbarë në basë pushimeve. Shumë faleminderit. Na ke mungur këtë ditë. Edhe ju mua. E mora një ditë atë gocën tjetër aty, po ajo puna ime është nisur me juve dhe nuk... Për cilën e ke fjallë? Kur t'vi Klodi. Eshe jam aji personi nga Kuqova i Beradit, për në lidhje me atë trashëgimin, qelin e trashëgimis për ta toka dhe shtëpit në fshatin Pëllumas të Beradit. Më ke dërguar dokumente të nderuar? Jo, kemi komunikuar bashkë disa herë, ke thënë që po kemar pra. Numre telefonit, do ta verifikojmë me përmjet gazetarve. E di pra, po thash, shumë komunikime me ju për mos tënë të gjitha, më kanë humbur nga telefoni për shkak të defekti që pati, dhe prandaj po ju pyes, më ke çuar dokumenta apo jo? Jo, dokumenta s'kam çuar, vetëm numër telefoni. Si është kjo trashëgimis? Nuk më deltu. Si është kjo trashëgimis, të lutem? Kam çelur trashëgimin, ka gati një vit që kam bërë plotësuar gjitha dokumentacionet. Po për çfarë procedure? Më kërkonte hipoteka, plotëso këtë, do aplikosh për këtë, i kam plotësuar të gjitha, dhe tashi në pritje nuk kam marrë asnjë përgjigje, kam qenë në dhjetor të vitit të kaluar. Uhum. Për çfarë procedure ke çelur? Për tokat që janë darë në bazë ligjës 1501, kam qurë gjithë motra vlezët tek
noteri ka marr firmat komplet, i kemi aplikuar nëpërmjet noterit në Kuçovë. Dhe s'më kanë kthyer asnjë përgjigje. Flas me noterin, thotë mua do të interesohesh në kadastër, s'është problemi im, thotë mua. Edhe s'më çojnë asnjë përgjigje tash, asnjë send, domethënë se çfarë duhet të veproj, si duhet të veproj, çfarë duhet të bëj. Po kjo çelje trashëgimisë që ke bërë për gati një vit, nuk funksionon apo çfarë? Jo, e kam në plotësuar gjithë dokumentacionet. Po pra, po ku që ndronë ndërë që nëmi? Kam aplikuar për kartelen e pronsis. Po, e pasuris. Pronat galojnë e emrin tim. Mhm. Po certifikatë e pronsis e ke? Nuk më dërgojnë asgjë. I kam quar me topografë të gjitha, me planëri levimit të gjitha komplet. As përgjigje nuk të ka dhënë? As i lloj përgjigje, këtu është problemi, se kam qenë në dhjetore dhe as nuk më thonë që duhet dhe këtë dokument, apo duhet dhe kjo, apo qysh tek, një mori me lek kam paguar. Në përmjet posit i kam dërguar të gjitha ato, vetëm kadastrit i kam paguar 1.500.000 lekë për dokumentacion, për aplikimin që kam paguar. Ma jep numrin të lutem se thashë, nuk e kam si rast, po, dhe të marrë pas emisionin. Kërkoj shumë ndjes për këtë gjë, po s'kam çfarë bëj. Po? 20, 99, 913, 913. E kuptova. 20, 9, 9, 9, 3. Një përgjigje tash që çfarë po bëhet, më duhet të plotësoj në diçka tjetër, çfarë duhet që të vazhdoj procedura më tej, që të do të kontaktoj pas emisionit që të më japësh ndonjë dokument. Faleminderit. Mirë, faleminderit. Ditë mbar nderuar, faleminderit ty për telefonatën. Ikim me tjetër. Mirëmëngjes. Tjerë kësim të mbar. Faleminderit. Na ke munguar. Ajo zonja që këzvënsoj, një ndjesi thash, këzvënsuar një nga gazetarët më model të Shqipëris, dhe që bënë punë më shumë se sa avokati popullit, pa vashkisht që paguhet nga të kanalë. Falinderit. Edhe kjo është një vërtet e pa diskutushme, edhe vlerësimin ka bënë gjithë popullit Shqipëris. Shumë falinderit, e vlerësoj pa masë. Ani do interesohesh përsëri për ne, që rrezikuam në minier, kemi humbur njerëz në minier, dhe na jep ky gjati këto pensione të qesharake. Ashtu si zhvete dark për dark, atje të protesta për mjekun e nderuar Berishën, që të futesh një mjek në ato cilësi, në ato ndimime, dhe të mbyllësh qofshin këta që janë. Rosh Klodi Gjukere, edhe shëndet e mbarësi, shumë faleminderit. Gëzojmë dhe juve që jeni mirë, si që u lashtë, do më thënë. Kemi telefonat tjetër, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, zoti Fatri. Urdhroni. Jura, shëndet njerë. Shëndet keni. Kam një problem specifik që jam i mendimit vetëm ju mund të marzitë, si që një energjik. Kam një kontratë me dhomën kombëtare të zidhës konflikteve. Zonja Dita Abdullaj. Duke nisë si dhëmë kontare, ta është pas taj do këtë dhëmë dhëtë kontare, se... Kërështë... Një përë që kisha minë tjetë nga 130 lekë të veja. Ajo, në faktë më shpuri tjetë, ajo e njënte. Bajtëm atje, më tha për 3 muaj dhe fazidin. Ta më bërë një akt, marveshë, s'ke në vërë asë përgjë, asë përgjë, ma shkëtë atje, bërë se bërë i gruaja, se kështë e gruaja. Dhe i thash, për që kefi më sërkëshu, e ta jo do mazit, pas e duke që gruaj në gjithë, e mësim në në esteti e po, ka dinë se që më të këshu. Kam një vite gjithë më sërëllati, kam bërë se e orë që punketi, e pos kam që bërë, ja shku është ajo, jo ka i ku është më të lindu, do më sërëllati, më vjetë... Po qëfar nuk po zbatohet kjo marveshja, qëfar? Asë marveshja në spes zbatohet, po më sërëllat, dhe më duke sigur, do më sërëllat, talur. Si të sërëllat, qëfar për shumë, nuk bëllë, qëfar dhe dyrimi, si? Nuk kam që i bejt, thotë. Kujt? Ja e tirën shë ajo. Përja për qatë i bejt, përja më thëja ta madhe njën së të tenë, do me janë sa veprime që të më zotë, kjo është doma kontare zidhës konflikteve dhe zikur të vete. Se më kupton, ka do më ndërë kontare, që të taj që si mund tjetë jurist ajo. Se fort që ju avete të thënë sa të kam, zoti ka për mbarim, ka gjithë ka të mbar. Po më ka zgjidhur të na të marrë veshin çka ta sot nuk gjetë veshin e gjyç. Do të them se është shumë teknike si gjë.
Të kërkesh, nuk është shumë e madhe, në kupton. Jo, dakor, dakor, po them, është teknike si rast, ose është gjë e madhe. Po pas si rast, po ta si, se zdoj që ka një kufi i thotë, për pas 3 muaj, ka këtë sankcion, nuk ka këtë interes, ose ka këtë gjë. O rast gjë, po them, kam, po vetë ati, jam edhe pensionist, edhe kruaja, edhe vën kuvet atje, se është në pun të ashtë në pension, në vjetor. Kuptova. Ama, po i kë, që njëri kështë do vetë atë dhe përleqit nga kati të të A që ka i... Që që një risë këshu? Sa ko keni në këtë problem? Kam që në qeshotë vitë kaluar. Mm. Ku banoni? Po ta për tre muaj të hajke të zidur a leket ta. Ku banoni jo? Të në Tiranë. Me i bi numër të lutem. 069 26 Po? 38 054 054, ë? Po. Çiko po jap një kolege. Rofs. Që të merret me kontakte, sera. S'ka problem, po ja kaloj asaj që besoj do t'ju kontaktoj në telefon dhe po ja çoj që tani madje. Je shumë i dashur, shumë faleminderit dashur. Asgjë të lutem. Më vjen më shumë te për të thashë një se është të mes, po jo për ndonjë gjë. Po thashë dhom kontare e zgjidhjes së konflikteve. Okay. Ka vetëm gjendje, më thuaj mua çfarë mund të bëj tjetër. Okay. Është e vetëmja në Republikë. Edhe e dëgjova një televizor, më falë në Aldo Morning Show, që doli televizor dhe thëshë provonesat e avionve që meni këto dëmtime, këto jetë e menë. Është e shretëmesh me që lusër kanë të njërë. Okay. Unë sa për ja kaloga kolegës që tani, besoj do të kontaktojnë telefon, dakor? Shumë faleminderit. Azje, të lutem. Ikë me telefonat tjetër. Alo, mirë mëngjesi. Shtaguar. Okay. Presim pak momente. Alo, mirë mëngjesi. Alo. Po. Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhe. Ua. Ua. Pasi ishte sekretaria, mirë mëngjes, Plodi. Mirë mëngjes. Kalesit ekrani. Lere, mos e pyet. Urime, urime, suksese për emisionin. Faleminderit, si jeti? Kishim shumë mirë, në shtëpi, gjithë ditën për shtëpia. E, mirë. Kalezet ekrani, Klodi Kalezet, kishim gazetare, sa një shumë e mirë, po tani burë mashkull, zë mashkull, i ëmbël, i shkacët, i fort, i fuqishëm, burë. Pa. Me se në ndryqoni atë ekranin. Uj, mos presti që ti se sot ila burë, se. Sot ila e grua, e vajzë. Shumë mirë, po tani, jeni shumë gazetare mirë, Klodi. Falenderit shumë. Shumë falenderit. Me zi u pritëm. A në rriqoni ekranin ora një mësit. Për dy orë, të imi se ati për para dorin. Që do gjithë në dalin, vetëm se pun shtëpje për dalë. Një sy dhe një vesh aty thuaj, një tjetër dhe një tjetër në pun. Pa. Në një gjëre? Mirë. Super. Mirë deri tani. Të përshëndet shumë, faleminderit që more. Të vasë në bakë, Lodi. Ditë bukur, faleminderit shumë. Shko me e tjetër, telefonuasim në fund pjesës së dytë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdroni. O Klodi. Urdo. Ta pensionistat që dalin pension edhe duhet të punojnë, qërë kushtet duhet të sojnë që mos i gjobisin? Thjeshtë të njoftojnë, asgjë më shumë. Si të njoftojnë? Aty ku janë, në institucion, të njoftojnë dhe të bjen dhe akord me drejtuosit a me burimet njërzore, nuk e di unë. Varet ku punojnë pastaj. Për ta vazhduar. Po mirë. Çto? Po mirë, faleminderit. Faleminderit. Faleminderit ty për telefonatën. Ditën mbar, prezim tjetër në 068 654 639 dhe 068 99 00008. Mirëmëngjesi. Uleni zërin e televizorit, ju lutem. Alo. Përshëndetje, mirë mëngjes. Do flisni apo jo? Duhet a ullë zërjen televizorit, mirë mëngjes. Edhe një përpjekje, e hoqi vetë. Iki me telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Alo. Alo, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi.
Mëngjesi, Klaudi, miqeshve. Mise ju gjeta. Jam ajo zonja që kam lënë ato dokumentat ke zyra juaj, por mund të vitë të sjarojnë për ato probleme. Po si, ajo që erdhe pak ditë para se ti kemi pushime? Po. Po si më kishe sjellë të gjitha originalet e mundshme, zonjë? Po, po, gjitha. Po pse kështu? Po, ju nga shkëtës. Po jo, se mos i nxjerr nga shtëpia ose të du, aty i ke, ose nuk të humbasin të humbë. Po, po. Ideja është mos i nxjerr më, po hajde nesër merre. Hajde merre, të sjarohemi, të bisedojmë se çfarë problemi është. Mirë, atëherë, faleminderit. Unë nuk i kam hapur të gjitha se sa pash ishin originalet, mendova thash lëri aty se mos po humb do njëra dhe. Po, po. Çfarë orë vini? Të krijon probleme pas emisionit. Faleminderit gjithë mirë. Faleminderit ty. Ditën mbar. Iki me telefonat tjetër, mirë mëgjesi. Mëgjesi. Kur droni? Mëgjesi, Klodi. Po. Unë jemi pensionist. Po. Shto, ishte i vjetë punë dhe shumë pak nga dalmi që 86.000 lega dhe 86.000. 36? Ishte jo, 86. 86. Dhe shka shku i 103, 107. Po, ka nërë 3-4 herë kërë. Po sa do nuk jetë shpensionë më. Ne 100.000 lekë nëse në morim. Po varë nga përqindja, varë nga përqindja në rrasë do indeksohen, po indeksohen 4%, 4.000 lekë, po indeksohen 6%, 6.000 lekë. Sa thonë do në 10%, sa thonë do në 2.560. Po se thot do të kushtë për para kohës, e kjo është në varësi të inflacionit, që gjithë është me... Tështë i minjë të torë, thot këj joni, këj kërëminisi. Të shojmë, unë nuk e kam të gjuar këtë, po të shpresojmë që po. Për qalë për ashtë për venin do në zemrë dhe ju qikë ju medje këtëtarë. Si kur ti... Këtë të shtyni, pëse frisë dhe ju, se ju një kërësorët. Shiko? Ne për popës pykush, ne jemi... Të ishte... Të rritë i pensioni mbi bazën e asaj që themi ne. Ndurë që gjithë budgjeti i shtetit shkonde për juve. Përsa jemi se se jemi a 2 milion pensionista, 2 milion gjithë Shqipëria. Përse Kosovaj... Unë si shumë një gjusë, së këmë tjenë marri ka të gjenera pensioni, me gugli. U ka të gjenera të si me rrugë. Fix. Kosovë 28, ne 128, po më fundë për Kosovë zemi. Në dëqë me korendin më të shtretë, dëqë nafë më shtretë, dëqë pensioni më të ullët e rrugët. Sakt. Mi dashët, përshëndes, falimderi që more. Falimderi, vrë. Ditë mbarë, shkëme telefonat tjetër, mi mëgjesi. Uleni i zërin televizorit i lutem, alo, për shëndetje. Alo, alo. Mi më gjesë, po ule zërin televizorit i lutem. Alo, për shëndetje. Për shëndetje. Po ule zërin televizorit, se do nga trojsh. Ja, ja, për ule. Okay. Për ule, fare. Alo, për shëndetje. Për shëndetje. Kam një problem kështu. Marë këto i laset e diabetit. Njërë gjë me japin gjysim kokre nga kjo hilaci janubia, po tani e kam bërë me lekë, mora dhije, ato diabetin para gjys kokre pa para. Tashi e kam bërë me lekë, nuk e kuptoj dot. Që si e shkjo pun. Unë jam pensionist, edhe ta marë me lekë dhe unë jam me diabet. Si që hilaci? Janubia. Si si? Janubia. Po së ti, do shta është hequr nga lista e barnave? Të pyesim. Po dhja, dhe të ashtë i e kemi marrë me lekë, dhe ashtë i këtëve me lekë ju i ruar. Ta shofim i ndëruar. Mirë. Përshëndet shumë. Mund të më kësh në i përgjigje këtë. Pa tjetër. Në ditë në vijim pa tjetër që po. Se zakonisht që kërë të më ndjekun, gjithmonë. Zakonisht apo gjithmonë? Zakonisht gjithmonë se të ndjek gjithmonë kur jam shpise, kur si jam shpise, kuptojt a punë. Normale. Faleminderit shumë i dashur. Je shumë i ndërruar Floti dhe respekt nga populli. Shumë faleminderit. Faleminderit vërtet. 7:56, ora në fund të pjesës së dytë, sa shpejt iku. 0688-6054-639 dhe 0688-990-0008. Besoj e kemi kohën edhe për një telefonat tjetër të fundit të kësaj pjesë të dytë për para blokut reklamë. Mi mëgjesi. Shlaguar, okej, presim e pak momente, telefonat tjetër, mirë mëngjes. Alo? Po pse kështu? Prova teknike, kalujmë publicitet, vime njëherë në pjesën e tretë, mos u largoni.
Kthehemi në studio në të tretën pjesë të programit, ora 8 fix, vjen komunikimi ju për 7:20, 068 6054 639 068 99 00008 deri në orën 8:55 minuta. Mirëmëngjes telefonata, përshëndetje. Odi. Urdhëro. Unë jemi dy pensionista. Mhm. Ne marrim pagesën me bankë pensionin. Bukur. Me datën 1/20. Dhe vajta mora dhe unë dhe gruaja. Gruaja ka dalë në pension me statusin e naftëtarit. Mhm. Nga statusi. Dhe kishin mbajtur afërsisht ke 1900 lekë të reja. Arsyeja? Arsyeja vajta ke sigurimi shoqëror aty janë dy numra. I bie dy numrave. Njëri nuk kanë përgjigje, është i zënë domethënë në telefonat tjetër, tjetri e ka muzikë. Kupton? Edhe bëra një letër për sigurimin shoqërore. Bukur. Çfarë ndodhi? Për i shikimin, se kështu më tha një person aty që ishte jashtë sigurimit. Pas është për i shikim, po, okay. Aha. Edhe po bën domethënë ky muhabet ka rreth 10 ditë që kam ashtu. Es po marrë vesh çfarë bën. Se ajo ka dalë me statusin naftar dhe nga statusi që merte, i kanë mbajtur afërsisht 1900 lekë treja. Atëre. Ka mundi pra, prej sa kohë është i mbajnë këtë sasi parash? Jo, muaj parë. Uhum. Shiko, për të mos mbi vendosur kërkesën tuaj me atë që mund të pyesim ne, unë sugjeroj që të presim edhe këtë javë të paktën, këto 2-3 ditë javës që kanë mbetur. Pa problem. Dhe nëse nuk do kesh përgjigje, pastaj të hënën, na njofton ne që të pyesim neve. Shumë faleminderit. Asgjë fare. Me zi kam pritur që të vije, se dia me datën 6 do vishet, po shikoj ka pas sot. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe ty për telefonatën. Urdhëro më tha gjë regji apo? Edhe ti ashtu the. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Harroj që tha dhe vetë ashtu, urdhëroni. Dua një informator mund të ma ipni, kam bërë kursin në kujor. Po. Alo. Po të dëgjoj. Kam bërë kursin në kujor të shoferave në 84. Me një gjithet për vjetërsi pune. Kursi i shoferve? Po. Unë e di që jo. Një sekundë, mos u largo. Po. Jesa për informacion, prandaj. Po. Më duket se kam pasur një përcaktim për këtë gjë. Jo, nuk njëhet i nderuar. Nuk njëhet, a? Jo. Po, shumë falenderoj. Falenderoj shumë për telefonatën dhe ty. Ditë bukur, 83 minuta ora, shkoj me tjetër. Apo u largua? Okay, u largua. 0-6-10-10-6-10-5-4-6-3-9 0-6-10-10-9-10-9-0-0-0-0-8 Në nisje të kësaj pjesë të tretë, ora 83 minuta, vjen komunikim me ju prej orës 7:20, jemi drejt për drejt ora news, radio 96.7 dhe në live stream ora news.tv. Alo? Alo, përshëndetje, Klod. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jam një zojna të rriku. Po? Kam marrë dhe më përpara, ndoshta dhe do mjofësht në zori. Por, kisha një halë këshu, një shqetësim. Po? Jam e smur. Nuk i nëmroj dot, vetëm kokë ca kam. Kam futur letra, për kempin, për sytë se nuk sof. Sof shumë pak. Por përëndim, më tha doktori për vetë se vetëm për sytë të del, nuk të del asë në një tjetër. Po pse? Marë në diabeti panaj, edhe këshu ishte reguj. Edhe përëndim, dhe nuk marrë do t'i lachet, nuk më mjafton, kam puta njërë para 3 vjetësh, nuk marrë do në puta prapë, më thirën komision, para 2 jave prapë nuk marrë do në sorolatin. Pse nuk javin, qëfar do t'onë?
Unë jam e smunë me pilesmi, jam unë për punë që më sorolatin. Unë piso fate për trurin e kokës. Nuk i nëmroj dhëtë, unë vijen mes rrugës ata, unë do të aboj stetin fukara se do më japin mu dhe ato qika lek, 100.000 lek të ambje. Unë i dua për nimi, ose të vë pasurisës jam për punë. Nuk jam e zonja për vetën time, jam e 12 solina në mujtë. Nuk të ndotë për jashtë, ata më cunë. Para dy jave, shike boj konsul të francesi. Vajta atje, ata talën të shajnë, të pëndojnë, që doktor është janë. Se mu më kapës muna o djallë. Nuk jam të jekin njerëzit të vlarë rrugës, bije për dhe. Jam e paralizë cereblale, me hikën goja nuk flasë dot, jam për punune. Për një, më tha doktori për vetë se kjo. O si a bëndi për baluar jetesën për diçmërin, për të ngronë për të spija? Qërkoj e gjithë ditën spi, nuk dalë për jasë fare, jam mërzitur, jam bërë. Jo, po them që si e bën për të ushqyer, për të ngrënë, për të pirë. Po me të keq o birë, dalin ato qika lek që marë unë për diabetin, unë nuk marë do të i latët. Sa merë një unë për diabetin? Ma 180.000 lek. Po i latët, sa kushtoj? Për ditë unë marë i latët, mos e logori. Do marë për trurin, do marë për paralizën, për epilismin. Për ditë unë vetë në farmacit, po fisap që dua tre herë në ditët të mas diabetin. Fisat janë 500 lek një. E qëfar të mbetën për të ngronë, dujë pasaj? Aha, të ngellën për të ngronë. Të ngellën për të ngronë, ja logoritë o pyrë. Unë do të aboj stetin fukara se do mipnin mua ta të top pension. Të gjithë njëzit marim, po unë s'kam të paguj edhe nuk ma japin. Nuk kam të paguj, o birë. Okay. Kana jam me mëzitur, që më sorolasin, sumë, vjen vërdal. Unë nuk jam për dalë, vete për vizit. Vete për vizit. Kuptova. Nuk e ti o dirë që shpojt me sa doktorat e tonë. Mos e mbyllë mbyll telefonin, në legjë numër kontaktit të regjia, të lutem lend, nëse më dëgjohet. Dakor? Faleminderit. Mos e mbyllë telefonin. Mos e mbyllë telefonin, mos e mbyllë të lutem. I kime telefonat tjetër në ndërko. Alo, përshëndetje. Jesë o trënda firme vesë. O, kush më erdi? O, mirë më një sot rënda fila me vesë, edhe, e ishtë shtuar dhe një tjetër sot. Edhe një tjetër. Mirë më një sot rënda fila me vesë. Lodi. Urdo. O, erda të përshëndesh ty njerë. Aha. Edhe qatë që na ti marë të këshu zdu se s'po të gjoj me televizor. Pse? Ta thua për pensiona, ta mama se na plasën, re, na plasën. Për pensionat dhe qafide se i ka lenë ta pensionat që të shkreta i. Sa i ke pensionin ti? Po sa ka për mirin të ngrisi që ngrisi deputetit në ngrisi në pensionit. U them sa i ke pensionin kjo të deputet. Sa i ke pensionin? Po nuk tregojnë sa është pensionin. Tregojnë? Jo, jo, nuk tregojnë, po djo këtu. E pas ke mirë bërë. Ja të shojmë da një qëfar vlitet në të torë, ndoshta do këtë diçka. Po qa, kana i farë shifreja? Jo akoma. Ore qa të bëjqua i ere, ore do dalin pension dhe taj, a tisha unë, dy muaj tisha kryeministrën, pras kryeministrin. A, qa do i bëje? Unë ja thash, jo këtu, unë ja thash, kur edhi njerë këtu në fshatin tonë, e takoha, dhe i thash, kryeministrën, se ashtu unë takuam. Ore ma dorëzo dy muaj kryeministrën dhe pensionistat, a i ka beri qeshim kapi për qafe mua. Ashtu, a? Më së më dhe ashtë një përgjizje tjetër. E ka marrë me mëndaj. A,
manëre. Po pëse deputetet janë ngritë të po ngrije dhe pensionistët e... Ne jemi të fundit, ne jemi për... Në jetën e fundit ashi. Në jetën e fundit? Po jetën e fundit që ne s'kemi me. Sot jemi, ne sërsiemi. Pa më sa asaj se më këtë dhjetë. Klodja, ajde, miru papshim bashk. Shumë falemderi që morë të përshëndes. Ajde, miru papshim. Ditë në barë e dashur, falemderi. Edhe unë të përshëndes, ajde. Ciao, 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 ciao. Okej, okay, bukur shumë. Prezim telefonat tjetër, dhe risa linja di kemi në dispozicionin tuaj, në dy numrat e kontaktit, ora 8-10 minuta. 0-6-18-6-10-5-4-6-3-9 dhe 0-6-18-9-0-0-0-0-8 për të në bashkuar dhe komunikuar me ne. Okej, okay, lende mora, falemderit. Po, jam rikthyer, së është dikush që thot nuk po të ndjek, thot, po, a je kthyer. Mirëmëngjes telefonata. Mirëmëngjes, Klodi, po ku je, Flori, ku je? Ja, ku jam. Se pa ty nuk ka lezet 24, po, amanet keshë. But mos ketë pa mua, po, kush nuk ka lezet pa mua? Televizori. Cili televizori? 24. Okej, okay, do shta mund tjetë kështu, po. Kam pasur një ofertë atje dikur, po. Si? Kutra. Ne jemi në Ora News këtu. Po mane me atë dua unë në birinë. E po herë, po ti tani na e bërë lëmsh. Urdhën dash, u lezër. Klodin unë re, dua Klodin. U lezër i televizorit, të lutem. Ja, hula. Ure Klodi nua unëre. Ure Klodi ja punëre. O Klodi, o Flordi, o njesh. Vidjo këtu. Në kemi mana kuqëllë për problemin e se aparatit të eko së vla. Në thatë që ndatë një dhe filloj. Ta ka filluar akoma. Akoma s'ka filluar? Akoma birin e nësë akoma. Ato besë në në kurban. Ja, ta një erdëm ne besoj do filloj. O, të keqe në në të vdes në në për ty, o Flori. Jo, jo. Jo, se në duesh. Jo, jo, se me zhitë kemi. O, ju zbote. Hajde zemrën e nësajtë, të pusë forë, hajde. Edhe unë shumë shumë. Një përgjigje të befshë, kurban. Pa tjetër, pa tjetër. Hajde, Flori, se përpresë. Falemderit, falemderit shumë për telefonatën. Edhe aty rri, mos ikme, e? Mure vesh, mos ikme nejme, aty të rrish. Ika. Hajde, miru pafshim. Sa aty ike me vonesë në televizor. Shumë falemderit. Kjo më ledhe për mua, lendë, kështu që... Okej. Mirëmëngjes telefonata. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Si e ka lut? Mirë, si jeni? Ja një sezon të mbarë për juve. Shumë faleminderit i nderuar. Unë thjesht një shqetësim kisha për ta ngritur se i kam rrit disa shqetësime në jetë, pra faleminderit e ju në dioni, po të tjerat më pastaj do rregullohen avash avash. Okej. Okay. Ai problem e pas ka shteti shqiptar për të dhënë normalizimin e gjithë mjeteve dhe motormjeteve, televizion pa letra, pa targa, pa pa siguratone, pa asë doj letre në rrugë kërësore dhe jo kërësore. Kaq doja të pyesje për juve, sepse unë këtë shqetësim do ta ndej gjithmonë. Po pse nga nisesh domethënë që unë nisem nga faktet janë shumë kokforte. Jo, jam dakord me ju, po po them që një familje për shkak po u jetoj unë mund të ketë 5 motorra, 3 motorra, 4 motorra. Okej. Okay. Po janë pastaj të gjitha gjërat. Unë ja u kam nëjtur shqecimin tim disa herë, më kene dhjur ashtu si që dini ju, i dhjone poblit, probleme do zgjidhen ashtu si që do zgjidhen, por këto motomjetet dhe mjetet pa asiloj dokumentash janë bërë gangren për shëqërin tonë. Dhe ju këta e keni hasër në ditët tuja të punës, ose jo të punës. E dini mirë këtë punës është. Pa tjetër. Janë bërë gangren për shoqërinë shqiptare, televizin, pa etra, to i bërë shumë arreshtua trafikut, edhe pastaj, nuk vendoset
i kam rrit vetëm kur bëhet ngjarja dhe kronika që jepet. Eksakt. Kjo është një shqetësimi imi, jo imi vetëm, por i gjithë shoqërisë, por nuk dinë se kush edhe ku të përplasen dhe si të përplasen. Ju lutem, e ngrini si problem. Patjetër, mos sigurisht është ngrini si problem. Çiko, çështja është të zgjidhet, pa për ta ngritur si problem është më më e pakë. Ky është problem serioz. Patjetër. Sepse një motomjet përplaset me një makinë luksoze. Edhe vjen fundi i sapit, nuk thirret një ditë që të merrat si dëshmi se si ky shtek, vetëm këtu ndo. Megjithatë. Mirë, të përshëndes, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ditë bukur, dashur. Faleminderit. Edhe për ty ditë mbar, shkoj me telefonat tjetër. Mirëmëngjesi. Është larguar. Presim pak çaste. Ora 8:16 minuta, pjesa e tretë e programit. Mirëmëngjesi. Alo. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Isha një problem vogël, do thënë, me këto semaforët e Shqipërisë. Mhm. E Bryli, ke parasysh? Po. Kur vjen nga Lana te Bryli. Po. Ju me u këthy djata, sun. Mhm. Ora, ata këmsorët kanë jeshile me kalu. Nuk i fikin të semaforët. Është në disa zona, në fakt, jo? Në disa, po thebi, pika. Nuk, është në disa zona, është shumë e rrezikshme për njerëzit. Plus, është një tjetër pasaj. Kur shkon të avni, nga avni në stemi, nga busi avni në stemi, shkon drejt. Po, të nën... Po, punë të rrugës... Të nën kachet është një. Po, edhe të nën kachet. O, dajt, na bojnë pakën të morin dhe se këtu gjinot, do shtypin në njeri kotën e pasaj në e fusin e fajt. Sakt. Unë jam aji quni nonës, ke prasysh, aji anglis. Cili? Ja, do vim në tëtor, ka të klinje nonëm, da tiste pes, i kena boj të pris. Po kur, nuk më këtohet, kur shje se ma thekë shumë si kur të njohë, brëndaj? Njërës, aty e kom qëpinun të njuz 24. E, po, ne imi në ora njuz atërë. Ha, ora njuz, a një të qalë. A ku e kje tani? Por këtë mora, falim ne. Oke, okay, falim ne, shumë për të telefonat. Okej. Të shi dhe keqe. Alo, mirëmëngjes, telefonata. Alo. Mirëmëngjes. Klodi jam zonj. Të lutem ulë zërin televizorit. Ja, s'u pa kapur. Ja, ja, më ke kapur, po duhet të ulë zërin televizorit. Po ja ula, po... Ule në zero. Po zera qova. Qoj edhe njërë në zero. Po qova, zera, nuk e njënë. Më kape tani. Po se di ja, po për me se di tani. Ja ku jam, Klodi, ja. Ha, Klodi? E. Falë, Klodi. Klodi. Po. Në gjo, i e shumë i mrekulushëm, thot nona i endra, pa. Faliderit. Ljuma janë onë që t'ka linë dhe t'ka rritë. Faliderit shumë. Unë jam një zënë nga Vërqiza, nona, kam një shpi dhe një të qanë atë në Tiram, ke Riz Berisha. Ku? Ka 10 vjetë. Ku e ke dyqanin? E kam, kom shpi në Riz Berish. Oke. Okay. Edhe ka 10 vjetë që nuk në adhonë hipoteka. Opse? Të gjithë e kanë marë hipotekën e palatë, na nuk e kemi marë, se nuk ta ka lemru kushti. Nemin tuaj është kjo? Është nemi të burit, burin e kumë shumë të smonë nuk lëvisë, e buri pa qku, hes ka 2 vjetë, mas në Tiranës, i thonë hikë dhe të lëmrem, i thonë, dhe të lëmrem vetë. I këtë 3 vjetërat i kemi qu, nuk vinë me bëmat, jene me në dhonë hipotekun. Nga Bulqizat, e? Mi e për nëmër telefonin. Nga Bulqiza, me thonë të drejtën e mora një vajzën, se nuk, nana nuk i dine shumë numra, nëri e vajzën që tonë në ishte, në më thapë metë numrin e telefonit. Ma i mua, zoj. Po, të e përnë numrin e telefonit. Po. 069, 54, po. 355, 62. Në Bulqiz më theje ti, kurse problemi është në Tirana, bëjo? Jam Bulqiz, unë jetë të këtu në katonë. Okay. Po, burin e kumë shumë të smonë, nuk visë burin të smonë, okay. Edhe unë nuk di ka të shkëj. Okay. Mit janë, në kurbet janë, pa letra, nuk mundë të...
E ke parasysh? E kam parasysh. Do të kontaktoj në telefon, dakor? No, no, jam me tension e me diabetron. Na ka saru kjo gjendje e mave se na... Ok. Faleminderit. Faleminderit ty. Zoj, të shpresoj. Faleminderit shumë për telefonatën. Faleminderit shumë, rrofsh. Kaj me tjetër, mi mëgjesi. Alo. Alo, për shëndetje. Alo, për shëndetje. Urdrojnë dhe rrurë. Mi mëgjesi. Po. Alo, për shëndetje. Të dëgjoj. Mi mëgjesi. Mi mëgjesi. Ja vi panoj njësis nëmër 4. Më thuaj. Po flisni, zotri. Po më punë e tërmetit për këto shpia që kanë dhe kjo Alieri. Po? Edhe problemi është në kanë dhe hyri atje, dy dhomë në kushin. Sot është me balkon, nuk kam qef që ta bëj publika. Keni mundësi më hardë që ta shqip një juve? E është ka asë balkon. Po, kush e thot që është me balkon? Po, sot dhe ke letra 6 metra balkon, thot, me një të gjonë. Që e thua? Mos është tjetër? Jo, ajo hyri është. Po, ose ta qoj ty në WhatsApp. Ta shohë vëse kam bo video. Ky në më ka WhatsApp. Ma drëgo ta shohim edhe dokumenti që tregon që është balkon, që ka balkon. Po, ta që ke kjoj numër, ja? Jo, na qoj në rrjetet sociale, se nuk ka WhatsApp këtu. Në rrjetet sociale? Klodi Karaj. Klodi Karaj? Po. Po, okej, faleminderit. Faleminderit ty. Respekte. Ditë bukur, shkëm e telefonat tjetër, mëngjesi. Alo? Mëngjes. Mëngjes. Jam një zonjë nga Durrësi dhe banoj aty tek zonë e plazhit të Rote Kuqe. Mi po jam shumë e shqetësuar sepse jemi të sëmurë në këto mikë vjetë që jemi dhe na edhin që shek zjarë gjithë natën. Pse? Sikur kërkir kalashin maj falateve. Rrët e rrët. Edhe jemi të shqetësuar asë tim dotas. Pse i hedhin gjithë natën? Nuk të bëjnë diqka. Po pse dhe mse hedhin gjithmonë? Hedhin njërzit natën, për natën. Gjithmonë do tha po? Hedhin kotë. Shumë shqetësime, motorat bëjnë shumë zhurë, makinat, nuk... Keni njëftuar policinë? Po vajti njërë djallë atë i dhe zbena zgje fare. Me fëmijë të vegjël, na tre me fëmijë, mund palat në palat, në gjitur edhe shumë keqë. Shkoni, në momenti që ndodhi ju do të njoftoni policinë, s'është nevojë të shkoni. Thjesht në telefon, merrni policinë që në filan zonë po ndodh kjo gjëja dhe. E kanë të përditshme Klodi. Po çu si ka? Ka ta aty te rrotë kuçe me infjat stacionin e autobusave mua aty hedhin. E keni marrë në telefon policinë zonë? Jo, kështu jo, nuk e kemi marrë. Në momenti që ndodh duhet ta merrni patjetër. Edhe vin konstatues. Ja, ti tek zjarret edhe makinat të natën, motorat i xhirojnë, zot, na lëm pa gjumë na shqetësojnë. E kuptova. Falenderoj shumë. Duhet bëj bashkia diçka. Ju është policia jo zonj. Duhet njoftoni policinë. Po, edhe policia për makinën. Falenderoj shumë. Faleminderit Klodi. Ditë bukur për ty. Shkoj me telefonat tjetër. Mirëmëngjesi. Alo. Udeni zonin televizorit, ju lutem. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi Klodi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhro. Po më dëgjon nga telefoni, ha? Po. Po ulë zonin televizorit atëherë. Kisha një pyetje, në jam pensionist, kam 26 vite punë, onë për vitet që paguën duen, 38 vite kur kam dalun, tani kjo pjesa tjetër, a paguët... Cila pjesa tjetër? Më ndryshe pasaj pjesa tjetër që është mbi... Mbi kë? Mbi vitet e kërkura nga Insigu. Insigu. Shiko, po janë 8 vite mbi 38. U le zërin e televizorit njërë, të lutem, më zotri. Urdo. Më dëgjon nga telefoni, u le zërin televizorit, të lutem. U le. Së me kam ullur. Po nuk e ke ullur tani, se u nuk them kotë. E u ka këllot bosën, kjoj të pasaj. Jo, më dëgjon më mirë madin nga telefoni. Sa vite pun ke ndër unë? 26 vite punë. Po çfarë po kërkon më? 26 vite. Po a do ta ulë zërin televizorit apo ta mbyll telefonin tani? Ikim me telefonat tjetër. Jo, ikim. Okej. Okay. Na telefono kur të ulë zërin televizorit, të lutem ndaluar se tani kjo nuk është korrekte. Mirëmëngjes. Telefonata e radhës. Përshëndetje.
E kishim apo jo? Lend. Alo. Alo. Un jam në linjë ajo zonja që më the prit në linjë. Po, flisni tani zonjë. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Me Klodin dhe Klodi, ta. Klodi jam. Klodi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes e dashur. Dhe që desha të më nëna para disa muaj që po bëhen nga ti 4-5 muaj të kom pa marrë, të kom pa quë në atë qajton në Instagramin tënë, do letra se kam punë me letra të shpise, nuk më ka dalë certifikata shpise. Cili rast që ta shumë, me që fare mi ma ke drëguar? Ta kom quë në Instagram. Me emrin? Me emrin Zëshir Kajtazi. Po ka shumë kohë, ka para shumë kohë, kam kohë dhe me juve. Edhe në kimi thoni këtë regullë, ata kam pa që letën e legalizimit, prit një kuto. Atëhere, mu letrat më erdhen, mu bën, si përfundim, edhe më doli certifikata. Më erdhi certifikata, po certifikata nuk më erdhi në shpinë që unë kërkoj që kam blerë në dokumenta me gjukat, po më erdhi në shpinë që jetoj sot, në shpinë në... Në Bajramcuri. Në Bajramcuri, bravo të kishe nana. Kur të erdi certifikata? Certifikata më ka ardhë me 30 mars 2023. 30 të tëtorë, më falë nënë. Shikoti, nuk ma ke njësur certifikata që të ka ardhur? Jo, certifikata më ka ardhë, kam nëna certifikata. Po, nuk ma ke njësur mua të kjo biseda që kemi bërbash? Jo, nuk ta kam njësur, që unë kujtova hajtë që është e regullë. Jo, sa po të shkrova një mesaj këtu? Po? Te kjo që më ke dërguar në Instagram, të shkrova i mesaj po? Kështu që ma nisa ty me foto? Unë e ta nisë nëna me foto, po është problemi këtu. Ta tanë nga jo që ma kanë bërë dy certifikata të një shpije ku jam unë e këtu, tani i kam edhe 3 muaj që i kam put letrat prapë, a 4 nuk e di sa u bënd të kishe nëna, edhe ala nuk më kanë dënë asë një përgjigje. Na e dërgoa ty atë dhe të flasin pas emisionit, mirë? Ani, do të dërgoj në nëna certifikata. Sa po të shkrova një mesaj aty ku kemi folur? Dakord? Shumë falemderit, shumë zotë jo bilë, shumë shajë. Falemderit edhe ty për telefonatën. Qëfar bëjmë? Oke, publicitet, vime njëherë pjesë në fundi, mos u largoni. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si jesë, si kalon? Mirë, si jeni jo? Unë jam i pensionistë që ma 7 milikë litre në minutë. Aha. Dhe kemi dëgjuar të shpi që qeveria do në ngrej, do në pangrej në tëtorë, se po bërë një vitë. Është një qëtë që po kujtojt, edhe do të angre i këshu, do në thëmë e përqinjë, 6%, 10% nuk e di, po ngre një sojtë, si për ne që imani 7 vjetë dhe për ata që imani 7%. Nuk bën një indeksin, nuk bën një indeksin këshu, për shumë që mund që imani 7 vjetë, të pakën të imani që me 5 vjetë, në 7 sesion. Që të fare që qeveri unë nështë të kuptojmë, nuk e kuptojmë, që nuk me mënë fare për moshën e 3, dhe një keq nuk u vjenë, profesionistës, nuk u vjen kur. Po turp, nuk kanë profesion në botë, në gjitha shtetet e botë, që të marit 70 euro në muaj, ose 100 euro në muaj. Ka profesion, ka turp. Shumë pak. Unë jetoj me 70 milek të vjeta në muaj. Jetojt edhe qëmime që po rritim nga dita në dit, i lachet i marim i lekse, qa janë me i mushtim, qa që janë, jemi të shumun me zemën, me profesion, me gjitha të mundi. Mërshme. Që qëfar bëjnë, që qëfar bëjnë që qeveri, shikojnë vetën e tyre, shikojnë gjepat e tyre, për pensionistët, për stresin e vatrës, për të nuk mendon njëri fare. Të drejtë. Qa do bëhet? Qa do bëhet me në pensionistë? Qeveria nuk dhe gjohë, nuk jetë ndotë, jetë ndotë. Sakt. Mire? Falendere shumë, zonë për telefonatër, shkojme tjetër, halo për shëndetje. Alo. Alo. Përshëndetje, o yllë e ekranit. Si e? Mire, jam një 72 vjeçare nga Korça. Aha. Të përshëndes të gjithë juve në veçanti ty në. Falinderit. Me gjithë motën time, jemi dy plaka. Rrim të dyja vetëm këtu. Si ja kalove ande t'i birë? Mirë shumë. Më munguat shumë të të drejtën. Shukyr, edhe a goca e miri ishte, se e shgojmë neve, po, ti në, përdu, në ke ju në zemë thoshtë. Falinderit shumë. Gjithë të mirat edhe punë të mbarë, o, birë. Falinderit, ju përqafoj? Edhe unë, kur bitë do një tiran, do vjatje në ora, do të bitë të takoj këshu. Të vishë.
shëndejnë gjithë të mirat e botës. Shumë shumë faleminderit, dashur. Faleminderit vërtet. Shkojmë te telefonat tjetër. Mirëmëngjesi. Alo. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Respekt edhe për ish kolegën tënde dhe për juve të që u rikthyet për të. Faleminderit. Unë do të nga një shqetësim në lidhje me taksat dhe pagesave të që mbanu si e kanalizimi. Po. Jemi persona dhe më thënë me aftësit kufizuar, kur vjen punë në detyrojnë për shumë që të dhash thënë me personin e familjes, për shorten, për shumë që të përfitosh shumë ullin e taksave, që në këto pëdohë dhe që me ndimi im. Mhm. Po. Person me aftësit kufizuar në 100.000 lekë. Marim pension kur i thonë lafit, edhe kur vjen puna, thonë, do të bësh ndarje familjare, thonë që të marrësh punëbesim. Absurde, absurde është pa tjetër, por që kështu funksionon ligjërisht, për fatë keqë. Ma ligjërisht. E mimi, kuptoj, janë, prandaj themë gjithmonë që ka dy qëndrime, që njëri është moral dhe tjetëri ligjor. Dakor, kurse edhe e dyta, po minimalja e tese, kësur në Shqipëri, ta është dhëtë. E, kjo është problemi. Ja, pra. Janë shumë falemderoj të mira. Falemderit shumë edhe ju për telefonatën. Ditë mbarë, shkojmë me tjetër telefonues, jemi në 20 minutat e fundit të programit. Alo, përshëndetje. Mëngjesi. Alo. Zërin e televizorit të lutem yll ule e dashur. Po. Më thuaj. Mirë, mëngjes. Ule. Jo, Klodi. Klodi jam, po ule zërin e televizorit. Klodi, mirë. Mirë, si e? Dhe gjo. Jam një banor nga Sovjani, pensionist, banoj po Gradec. Po. Ajo që na ndan pensionet në Pirik ajo e postës. Mhm. Më ka mbajtur ca lek mua. Pse mo? Jo vetëm mua. Po se po i mbajtë jo për vetëm mashtroj. S'kam të plotsoj sa të jap më vonë, taj si përfundim pastaj. I mbaj. Sa të mbajti? 1 milion lek. Si 1 milion lek mo? 1 milion lekë se më kishin mbetur sa prapa mbetur, më kishin vajtur për së dy qëmë. Ule një zërë i televizorit, ule ta sjarojmë të situatë. Ule me zërë në të televizorit. Ule në zërë. Dë gjo. Atere. Ha, dë gjo të shi. Sa ko kishe pa e marë pensionin? Pensionin unë e mërë një po gradit, po më kishin vajtur për së dy qëmë, dhe unë dinja se më kishin shaprish në ta shtesa. Pa. Edhe ato kështë vajtu grabimisht, edhe këtë edhan dhe. I sash unë asaj që unë pension e kam e marë po grades tash. Nuk e di mos janë ato shtesat, nuk e di sa ajo. Se si i kjeza. Kjeze ti, si përfundim. I mora unë, mi dhe të tera parat, më bajti një 2 milion lek. 1 milion ma futi mua si ku i mora unë, o si mora. Po? Dijon, e. Pa hama të zërin e televizorit, po na ulen se na çmendët me këtë zërin e televizorit. Po ulen tani se s'ka kuptim kjo gjë. Ulen në zero se nuk të duhet. Ulja me po. Si e ke emrin zotri? Si e ke emrin se pyesim ne? Çani Osman Lari. Edhe atë tash e kanë dënuar dëgjova. E kanë dënuar se u kanë bajtur shumë të tjerë si puna time. Okej. Okay. Ke parasysh? Emri babait si quhet? Ë? Emri babait. Qani Bedulla Osmanlari. Bedulla? Po. Ok. Falemderit në deru, po së më duhet me atë të mere drejtësia. Falemderit. Iki me telefonat tjetër, mi mëngjesi. Alo. O, Klodi, mi mëngjes. Mi mëngjes. Po si e më vla, e mirë. Mirë, si e një. Po na kja mungu shumë më Klodi. Po ja dy javë ishe. Po ti rofshe qofshë si na inderon këtë poble i ndimor. Falemderit juve. O Klodi kam pas bën një kërkesë për një dyqan që pa ta thonë këtë sa koms. Po. Nuk kam kthenë as edhe përgjigje, unë faktikisht e kam bën me notar ata, monetari nuk bën rreth 8 muaj që punë. Si ishte rasti, ma kujto se thash mu janë zhdukur shumë shëllime. Ka son don vi për një dyqan këtë sa koms. Ta kam pas dhënë numrin e telefonit. Nuk të del certifikata? Po, për ka gjithë kanë morë veç mu nuk vëndel, ja kam su letra dhe gjitha. Mua mi ke dërguar letra, se si shtë thash më kanë nikur të gjitha shëllimet. Po, ti kam su... Me qfar? Me...
Që fillim ti pa ta quhur, po i unë i kam menester, i kam bërë menester, amiga. Me çfarë mi ke nisur pra se? Me WhatsApp. Te numri im. Po, ke numri jetë. Do mi nisësh edhe njëherë të lutem. Po pa tjetër më plot njëherë shqy si është noshe mirë, u këtëve është noshe mirë. Ok, po e se nuk isha me mision në Afganistan, e? Po, më plot, se jemi në Afganistan, këtë vajen të uvra për ditë aksidente në gjanë. Po pra, faleminderit shumë i nderuar. Mi nisa ato dhe pa tjetër e shojnë. Faleminderit, faleminderit shumë. Ikim e telefonat tjetër, mi mëgjesi. Alo. Alo. Urdroni. Alo, mi mëgjesi Klodi. Mi mëgjesi, ule zërin televizorit. E kam ull në zero. O, Klodi. Urdro. Jurem shleti herë. E april sot i marë në dëtyrë. E si i kalove ato pushimet? Po mirë për u arruan, sa shpejt. O të njështë atë mirë për shto, shiko, onë folin nga puka, folin. E di, zërin të s'ka për të arruar asë i herë. Njështë shumë me ku, po, unë e egzorte të mori mulli për të poa në ekranin e televizorit e herë, si gazetari me të një rumë, e respektuar. Falemderit. Se e pitat gazetarin, thash, si, ku a kludi, tha me para një javë. Edhe, Zodi Klodi, kam zhido shumë ere, po folin nga komuna Gjegjen, ku shnen Pukës. Kena shumë probleme dhe, edhe për rrugën, edhe për atur e lumit atë, se rrugë, pa ur, sa lumit më dhe, a i ku e bërshi, qënë bi 3 metra, u i 4, nuk kalujnë makinet me këtu, në këtë lajqe. Ashtu, ha? Po, po di mundësi, me në shune i gazetarë, se ke edhe dëshok të mitë atë e afer në atë palatin të në atë në Tiran. Mm-hmm. E më përë fjallë të mira shumë për të ishë. Kush janë atë ma? E dëmishtë të mitë atë i të mrena në palat, po. Ku e diti ku e kam shpilin? E po të puna në menashoni gazetare të shikoj edhe rrugën edhe urën. Mm-hmm. Sa jo urë ka mbi 50 vjetë që jam e tëllë. Jo me kalu makinat, po me kalu kam sotë besh. E, po që punë, unë folin nga puka, i ka bërë a në bëllë në puke në komunën e gjithënit. E dim. E din të zora, kërët, po marrojnë ato e marrë në fondët e higi në kujnë në vetë. Okej. Edhe, jërë, u gëzova jërë si të pova në kranin e televizorit, se kam shef me po njës të mene, gazetar të mene. Shumë falemderit, e blesoj pa masë, falemderit shumë i dashur, dhe të uroj ditë në barë. Falemderit. Iki me telefonat tjetër, më mëgjesi. Alo? Alo, përshëndetje? Përshëndetje? Përshëndetje, Klodi. Jam një zonjë nga Elbasani, dhe kërkoj që të me zgjidhet një problem i imi. Po? Klodi, me anë të gazetarve. Ta dëgjojmë? Klodi, nga banda e Petriçelës, banda kriminale e Petriçelës, në Elbasan, dhe nga krye bashkjaku, i Elbasanit, Gledis Latja, mua mu ka shkatru komplet të brona Klodit. Mu ka shkatrua rruga, mu ka shkatrua pusi ujit Klodit. Unë nuk e di Klodit, duhet të baj lajmë se kju gazetarët, se vetëm me gazetarët mundet që të mërët në ndimojnë. To me thonë në shkatruars, nuk e kuptoj. Mu ka shkatruar Klodit, mu ka shkatruar tokën komplet, telsime tokës për para Klodit, 3 metra telsia. Dhe nga prapa me që shpja ime si kodër, dhe i veti 20 metra tërësia, Klodi. Dhe unë nuk kam asë rrugë ku kaloj dhe asë ujë, Klodi. Në 2024, Klodi, prandaj të lutëm shumë, gazetarin dhe uar, të lutëm shumë në dimo, sepse tona ime u shkatrua nga banda e Petriçelës, duke u përkraur nga prokuror. A keni bërë denoncime, zonjë? Po kemi dhamë o Klodi, po kërcënimet nga ana e këtyre njerëzve vazhdojnë. Do ju vrasë, do ju shuj, do ju shdukin, do ju bajtë të dërbëllën. Pra nga të lutëm shumë, zoti gazetarë, bane si lajmë në televizor, këtë thënjën time dhe të zhidhët e drejta ime, zoti gazetarë, sepse tona ime është katruar pas një loj vendimi, pas një loj gjaje, zoti gazetarë. Mm-hmm. Nuk e di me qarë të drejtë, mu është ka tru prona, do të gazetarë, që s'keni pas asë një proces gjysor, dhe asë një loj gjeje,
Nuk e di se si mos katru, zoti gazetar, lutem shumë, më ndihmo, se jam në një hallë të madh, zoti gazetar, nga banda e kriminale e Petriçelës, zoti gazetar. Të lutem shumë, të lutem, ta ngjojnë ambasadën, ta ngjojnë, a ka fia, këtu, a ka dea, a ka spak, që ka në këtë vend, mo zoti gazetar, si mu shkatru shpia, nga panda e Petriçelës. Qapo, qapo, a keni bërë ndonjë denoncim, zoti, kjo është shumë rëndësishme, pra çështje drejtësie, më kupton? Ku e keni bërë, dhe qëfar ju kanë thënë? Është larguar. Shkëm e telefonat tjetër, mi mëgjesi. Alo, mi mëgjesi, këndi. Mëgjesi, dashur. Uroj për mi se ardhën në emision, në mungove disa ditë. Edhe juve mua. Uroj që të kesh kaluar pushimet mira, mbara. Faleminderit. Dhe me sonirën e kaluam shumë mirë. Jam shumë i lumtur. Edhe të uroj ditën e mirë. Faleminderit. Faleminderit vërtet. Gjithë mirë të dashur, faleminderit. Presim tjetër telefonuas, jemi në fund programit për takimin e bardë këti sezoni, kështu përquajmë e mërkur data 4 shtator 2024 me 0688-6854 639-068-99-00008 në këto rreth 10 minutat të mbeturat e misionit për ditën e sotme. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, o Klodi. Mirë mëngjes. A ka me rritje pensionës më për këto pensionet e ulta që fillon me 1 tetor? Deri tani jo. Deri tani jo, i nderuar. Nuk flitet gjë. Jo. Do më thënë, nuk ka vendim zyrtar, mund të ketë diçka në tetor, por... Më kupton? Falenderoj unë për telefonatën. Gjithë të mirat, shkojmë me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Apo nuk e kemi. Presim pak momente. E pritshme që sa do kishte shumë mesazhe, kështu që do të sjellim patjetër të gjithëve pas emisionit. Mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Urdhroni. Do flisni apo jo? Alo? Flisni, ju lutem. Hera e fundit, alo, përshëndetje, mirë mëngjes. E mbyllim, dhe presim të tjerë telefonuas në 0688-6854 69-0688-99-00008. Ju dini që zëri televizorit i larti, na pengon, kështu që du t'a uni. Alo? Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdhëro. Mirë mëngjes, me Klodin qas? Klodi jam. Okej. Sezon të mbarë. Faleminderit shumë. Klodi, një shqetësim kam. Janë në 5 vite pune në Ozin Traktor, që nuk shteti nuk i nje. Si do realizohet kjo? Çfarë nuk nje shteti? Nuk i nje këto 5 vite, janë të humbura. Ku keni punuar? Nuk zinë traktori. Po pëse, se du të këtë një arsye pëse? Nuk gjëndën, thonë. Nga 74 deri në 79, thonë. Ashtu, ha? Po. Ta shi nuk problema. E tja, thonë, edhe po të hapësh gjyqë, nuk e vendë, sepse duhet paguash lek, edhe nuk... Se jo. Di si do shkoj kjo qështje, se si puna një ka edhe të tjerë. E di që ka të tjerë, nuk e di se... Kushe u ka thënë të që edhe me gjyqin është? Po, ke sigurimet. E cila uzina autotraktore është keni punuar? Në Rimond. Shiko, që është rruga vetë me gjyqi, po më çudit fakti që ju kanë thënë se edhe me gjyq nuk fitohet. Këtë nuk di ta them. Kan dokumente të humbura. Nuk e di, domethënë prandaj edhe kanë ngjeshu pesë. Okej, të pyesim në ditët në vim, besoj do e kemi sjerim konkret. Dakor? Okej, faleminderit. Shumë faleminderit për telefonatën. Faleminderit. Ikim me tjetër. Alo, përshëndetje. Urdhro. Me Klodin flas. Klodi jam.
jam një qytetar nga Shkodra. Po zonj. Desha të di për sa i përket një vendim qeverie për procesin e rivlerësimit të pronave. Po. A ka fillu? Akoma jo. E kur mendohet me fillu? Tani më duket se do jetë kjo apo më duket se ka një datë, po do ja u them në ditët e ardhshme, dakor? Faleminderit shumë. Të lutem. 5% është ajo, është ka dalë tashmë si. 5% ka dalë? Po, 5% është publikuar. Po, po. Vlera. Shumë faleminderit. Të lutem, faleminderit ty për telefonatën. Mund të marr. Ditë mbar dhe për ty, faleminderit. Iki me tjetër telefonues në këto minuta të mbetura të emisionit për takimin e sotëm. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, mirëserdhët. Mirëmëngjes. Urdhëroni. Kam pas dëshirë shumë, mos nuk kam pas mundësi me të kapas një herë, po diun, po shiqoj një që të kapem së parë. Shiqoj që më kapen, në? E, nuk desh, nuk bish asnjëherë, po diun, ha gabimim, jo ju, po nesër. Aha, okay. Kam bën, kam bën dy mesazhe, kam bën një tash pak më para, po? Instagram. E ke mua, apo se jam bërë? Jo, nuk e ka marrë, tani e mora dhe të thashe jo nuk më ka ardhur, Shefkiva, po jo? Po? Po, jo, nuk ka marrë gjë, më shkruaj tani aty. Cili është problemi jot? Po, nuk është e mbishtrimi aty më ta? Nuk më ka ardhur asnjë gjë i nderuar. Tani sa po ja u ktheva dhe unë që thash nuk... Nese, po, cili është problemi tash? Unë, vetëm për sqerim e kam. Po? Unë kam marrë në 85 në të në fushkruj. Edhe jam familjerisht me shpi, me gjithë, me të tash. Ku janë da, tokat. Po? Probleme politike, po ata që të higin ma nuk ashtu. Nuk më kanë dhënë 5 tokë fare, më kanë dhënë vetëm 4 të linë për mu si punëtor, kurse të familje nuk planifikohet. Këmë shku disa herë, e nuk më gabi një përgjigje, për çfarë për vetëm arsyen, se nuk kom hanë dhe tokë se tokë. E qartë, të këmdojnë, ti thjesht do të informohesh apo jo? A, du të informohen për çfarë, vesh asë. Mm-hmm. Okej, okay. Mi, do flasim aty pastaj, ku më ke shkruar. A? Do komunikojmë aty, them. Faleminderit. E ty. E kuptova, ndëgjoj, çfarë problemi? Nuk e kam hallin. E kuptova, e kuptova, e kuptova. Ti do një arsye që pse ka funksionuar kështu. As. Okej. Okay. Dakor. Faleminderit. Të lutem, të lutem. Faleminderit ty për telefonatën. Ditë bukur. Shkoj me tjetër telefonues, mirëmëngjes. Shlaguar. Presim pak çastën, 5 minuta të fundit jemi, apo jo, nuk besoj që ka ndryshuar gjë, 55 në fillim si zakonisht. Alo, mirëmëngjes. Alo. Alo. Sot një mëngjes. Një mëngjes. Urime për emisionin. Shumë faleminderit. Shqyr që na erdhe se ke ndriçuar atë ekran aty tani. Faleminderit. Dëgjoj, unë desha të pyes për diçka. Po, më thuaj. Ne un kam dalë në pension. Mhm. Uh-huh. Edhe na kanë thënë që ka dalë një VKM e ministrave, e Këshillit të Ministrave që neve në qoftë se ka punë në shtet që kemi punuar, mund të punojmë? Po, informoni institucionin aty dhe po. Po, lejohet, eh? Po, lejohet. Shumë faleminderit. Të lutem. Faleminderit edhe ty për telefonatën. Gjithë të mirë, ja kalofsh mirë. Edhe ti, edhe ti, edhe ti. Faleminderit, faleminderit, dashur. 8:51. Në fund jemi, 2-3 telefonues të tjerë ndoshta. Edhe më pak, por këtu jemi. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Alo. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Klodi ti je? Un jam. Spirti im, sigur që dole re. Ku je me zemra ime, ku je? Po dikush jam. Jo. Jam ajo nëna e Ferrikut. Cila? Riazi, ajo Ferrikut që pas për kablorët. Aha, a, i rregulluan apo jo? Po, na kanë dhënë një të matë këtu tani vetëm të telefonave, edhe atë do të heqin, më thamë. A ta zhidhën problemin apo jo? O, e ti artisëre, e kam thënë unë. O, që janë klodat janë qunat mirëre. E, se e ke dhe ti klodi, prandaj. Pa, zemra ime ti. E ka marat gotën dhe ka përshëndetur për ty, dhe së qyrë që na edhe në ekranë. Falinderit. Dhe gjithë të lavdrojnë. Po, ti i veçantë për mua, për etapin ti. A, okej, okay. Më vjen mirë që është reguluar problemi? E ndrinë ekranit, si ja kalove andaj mirë? Mirë shumë, mirë shumë, mirë shumë. Gëzojmë shumë që je mirë, edhe suksese në detyrën tënde. Faleminderit, përqafoj fort.
Ajte, për qafo i dhe unë të punë të raport. Okej. Okay. U zhidh problemi. Bukur fort. Pra ta që na pyesin çfarë bëni. Mirëmëngjes telefonata. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ah, dëgjoj Klodi. Urdhëro zonjë. Jam duke vetëm suar me një punë, pagoj siguracione. Mhm. Tani jo un atë punën time vëm puri, un jam punuar me një punë tjetër, po më bën me dy siguracione. Mhm. Edhe mund paguaj gjë tjetër në shtetin, mund të mbahet në një shumë lekë. Shikon, nëse kanon ajo deklarimi mbi 500.000 lekë, po. Jo, mos në 400.000 lekë që janë, s'kam shumë. Në rregull, jo, pastaj nuk paguhet. Nuk paguhet. Jo, e dash. Edhe një gjë tjetër kisha. Patjetër, po thuaj. Kanë me kemp nga bashkia Unjeci vjetër si punë? Jo, nga bashkia jo, zonj, vetëm ata që paguajnë nga sigurime shoqërore. Shumë faleminderit. Asgjë fare, të lutem. Faleminderit edhe ty. Na kalon bukur. Faleminderit zonj. Shkojmë, kemi kohë edhe për një telefonat tjetër të fundit për këtë takim të sotëm. Alo, përshëndetje. Nuk e kemi. Okej. Okay. E presim. Alo, përshëndetje. Telefonata e fundit për sot. Uleni zonin televizorit, ju lutem. Alo, mirëmëngjes. Do, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Sigurete? Mirë. Ja. Yeah. Vete pak shpejt të lutem se jemi vonë. Po, po, këm morë një gërdi në bankë. Mhm. Edhe... Edhe kanë majtë këtë rogën... U lezërin televizori, zotëri, të lutem. Po, edhe kanë... I kanë pas bagu me 8-20 korek. Po? Edhe... Kur shkua me më rogën, mu e kishin blogu këtë rogën e bankës, se këpto, në rogës, edhe se? Unë... Pse e kishin blokuar? Ka pas mu një kërdi. Po pse e kishin blokuar rogën, bra, zotri? Ka pas mu një kërdi në bankë. Po, po rogën se kam blokuar? Po nuk e di më se... Mi, do flasim nëse një ndërrua se jemi shumë vonë, nuk kam më ko në dispozicion. Kërkoj shumë diës, na telefonon nesër për këtë problem, nëse është i tillë patjetër. Faleminderit gjithëve që na u bashkuat në këtë takim të bardh të këtij sezoni të ri. Urojë gjithëve një ditë të mbar, bashkëtakojmë nesër në program. Ciao.